Mirë, jemi përsëri bashkë të dashur miq dhe tashmë do të informohemi mbi një ndër aspektet më të rëndësishme të jetës sonë në shoqëri për aspektin financiar. Kam një ekspert të fushës, Igli Tola, pedagog, ekspert i financave dhe i ekonomisë. Mirëdita Igli, mirë se erdha. Faleminderit për pjesën, do të shpresoj patjetër. Kënaqësi është jona, edhe sepse duam të zbulojmë edhe të mësojmë më tepër mbi gjithë sa ndodh në sferën ekonomike edhe financiare të secilit prej nesh vendit ton. Dua ta nis duke sqaruar ose duke munduar të sillim pak informacione mbi një lajm që ka qarkulluar ditët e fundit lidhur me hyrjen në portalin në platformën e-Albania të gjitha bankave që operojnë në vendin ton. Si ekspert, nëse mund të na shpjegosh me fjalë të thjeshta, çfarë do të thotë që bankat e Shqipërisë të hynë dhe të bëjnë pjesë e portalit e-Albania? Atëherë, së pari, kjo është thjesht një ide pra që është pasuruar edhe mediatikisht gjatë ditëve të fundit, por pa pasur një plan konkret dhe një temi një strategji të mirëfillt se si do bëhet ky implementim, pra si do bëhet përfshira dhe inkuadrimi i të 12 bankave të nivelit 2 që operojnë vendin ton në platformën e e-Albanias. Aktualisht, jemi para faktit që të gjithë bankat e nivelit 2 në Shqipëri, por jo vetëm ato, kryesisht gjithë institucionet financiare, bankare ose jo bankare që ofshin ato, funksionojnë përmes shërbimeve online. Pra kanë webin e tyre, një pjesë e madhe e tyre janë duke operuar edhe me aplikacione si për platformat iOS dhe Android, pra që bënd të mundur që konsumatorët, prodhuesit e tyre t'i aksesojnë këto banka dhe shërbimet e tyre përmes temi online. Mm-hmm. Ndërko, përfshirë e tyre në e-Albania duket sikur do që ta shtri ose ta masivizoj përdorimin e tyre për të shkëputur nga kontakti fizik në përdegët apo në përqendrat e këtyre bankave dhe për t'i dhënë më shumë themi vizibilitet në platformat elektronike nëpërmes e-Albanias e kështu me radhë, por parimisht nuk kuptohet cila është vlera e shtuar. Mm-hmm. Pra përveç se tentohet të ketë një numër më të madh përdorues, pra themi gjithë përdorueset e e-Albanias kanë akses në shërbimet bankare, pra të mos kenë nevojë të kenë aplikacione të veçanta për bankat dhe një qytetar mund të ketë supozohet kredi në bankën X, mund të ketë depozitën në një bankë tjetër apo pagën e merr në një bankë tjetër. Ndërkohë në këtë mënyrë, duke pasur të gjitha ato të vendosur në e-Albania, thjesht bëhet themi aksesimi i tyre në kohë, pra bëhet një ekonomizim i kohës, por njëkohësisht edhe rritet e besueshmërisë e qytetarëve. Pra unë shoh këtë si iniciativë me më shumë ndikim në atë psikologjinë konsumatore. Mm-hmm. Pra përfshirja e tyre në një platformë qeveritare i bën ato më besueshme dhe i bën qytetarët themi të jenë më themi të prirur për t'i përdorur ato dhe pa i parë me një sy skeptik apo dyshues themi garancinë e parave të tyre, të ardhurave të tyre kështu me radhë. E kuptoj. Megjithatë, kur përmend fjalën besueshmëri dhe e-Albania, së paku për sa ka ndodhur muajt e fundit në vendin ton për shkak të sulmeve kibernetike të shtetit Iranit, unë nuk e di se sa të qetë do të ndjeheshin të gjithë ata që kanë marrëdhënie me bankën dhe që u kanë besuar bankave, jo vetëm paratë e tyre dhe llogaritë e tyre bankare, po edhe një sër të dhëna shumë sensitive dhe të ndjeshme. Dhe me siguri, kushdo që ka dëgjuar këtë si lajm, edhe sepse, siç e them, nuk ka një strategji ose një platformë që të jetë në duart e publikut tashmë për ta kuptuar se si do të ndodhë ky proces, me siguri shumë persona mund të shqetësohen dhe thonë unë nuk dua që financat e mia të jenë në dorë të e-Albanias apo të jenë të aksesueshme. Pra nuk di deri në çfarë niveli është janë të dhënat që do të mbledh e-Albania lidhur me bankat. Absolutisht, ndërmarrja e kësaj iniciative në këtë kohë, pra kur jemi akoma në akoma shërbimet e e-Albanias nuk janë marrë plotësisht nga hakerimi i fundit bër mendohet nga hakera me origjinë nga Republika Islamike e Iranit, e bën më të vështirë dhe duke dashur të ndihmoj këtë si proces në një farë mënyrë mund ndikoj si efekt bumerang, pra për të anasjelltën. Atëherë, duhet të jemi diçka të qartë që sulmet kibernetike janë një realitet i botës aktuale. Pra përfshirja dhe masivizimi i përdorimit të shërbimeve elektronike, internetit
e kështu me radhë i bën të gjithë ne si konsumator, pavarësisht profilit dhe shërbimeve që marrim, na bën target të këtyre strukturave kibernetike. Por është më pas se mi garancia që ofrohet nga serverat, nga apo nga kompani ndryshme sigurimi kundër strukturave kibernetike, të cilët e rrisin besueshmërinë dhe atë qetësinë e konsumatorëve. Edhe unë jam absolutisht dakord me mendimin tuaj që përfshirja e këtyre shërbimeve aktualisht në platformën e e-Albanias, duke dashur të ta përmirësoj këtë situatë, mund ndikojë në të kundërtën. Ajo që duhet parë, ecuria si do vijojë, themi, performimi i e-Albanias dhe i gjithë atyre mira shërbimeve që ofrohen në të gjithë kësaj periudhe, pra sa shpejt do ta marrin veten nga ky sulm hakerimi i ndodhur dhe sa të gatshëm dhe jemi ne, pra sot ta thamë është i bot dinamike ku këto sulm mund të jenë përditshme, mundohemi para tyre në një moment të papritur. Mm-hmm. Pra sa të përgatitur janë institucionet shqiptare, por jo vetëm institucionet, por edhe partnerët e tyre që bëjnë përmes kontraktimeve ose non-kontraktimeve mundësinë e këtyre shërbimeve për ta mundësuar temi që këto gatime të ndodhin deri tani të mos përsëriten. Pasi tham, hakerime ndodhin vetëm më të zhvilluara të perëndimore, që shpenzojnë shumë atë maramëndse në këtë drejtim. Por ajo që duhet parë me fokus është se sa do të ndihmojë përfshirja e shërbimeve bankare. Dhe normalisht kur ketë përfshirje shërbimeve bankare, do ketë i backupim, pra një mbështetje nga stafet e këtyre, pra si nga stafet e IT-së, por edhe nga personat përgjegjës për të mundësuar të një përmirësimin e kuadrit sigurues dhe të security në lidhje me këto shërbime që do ofrohen edhe tani edhe përmes e-Albanias. Setimi i sinqert, bankat e niveli 2 në Shqipëri, pavarësisht gjithë sulmeve që ka pasur, kanë qenë ndër më të sigurtat në lidhje me këto sulme kibernetike. Sepse ato normalisht paguajnë kompanitë cilët janë të mirëfillta dhe specializuar në këto fusha dhe perëndimore, pra shpenzojnë buxhete të larta në këtë drejtim. Dhe mundësimi këtyre shërbimeve edhe për e-Albanian mund të bëjë përvetëse një përmirësim të situatës për bankat, por edhe për gjithë shërbimet e tjera një realitet më ndryshe. Më të sigurt. Megjithatë, mbetet sa për të parë mënyra se si do të implementohet ky kalim, cilat do të jenë aspektet ose shërbimet që ne si qytetar, si konsumator do të mund të kryejmë nëpërmjet e-Albanias në bankat tona respektive, se ndoshta nuk do të duhet që të ngarkohen llogaritë bankare ose të dhëna informacione mbi llogaritë bankare të secilit qytetar. Mund të jenë procese administrative më tepër, siç mund të jetë nxjerrja një llogarie, e cilën ti sot mund ta bësh lehtësisht nga një sportel banke, mund ta bësh një të nesërme nga e-Albania, kështu që duhet kuptojmë pak. Ajo që duhet, ose që synohet, është më sakt fakti që Shqipëria sot është në vendet e fundit edhe në rajon për përdorimin në shërbimeve elektronike bankare. Pra, online banking dhe e-banking është shumë pak i përdorur në vendin tonë, krahasuar edhe me vendet e Qindit, pra Maqedoni, Kosovë e kështu me radhë. Edhe për shkak të periudhës së vonë të përfshirjes sistemit bankar privat, pra vetëm në fillim vitit 2000 ne kemi shembujt e parë të bankave niveli 2 të cilët operojnë përmes shërbimeve elektronike, pa duke nisur që nga gjëra bazike si hapja e ATM-ve dhe bankomatëve nëpër qytet, dhe duke kaluar tashmë me shërbimet elektronike dhe online, edhe me home banking, e-banking e kështu me radhë. Pra, ajo që synohet është kjo, por se sa të mundësohet thjesht nga përfshirja e tyre në e-Albania, apo ka nevojë edhe për gjëra të tjera, pa ka nevojë për edukim financiar, e cila është diçka që në konsumatorët shqiptar qytetarë është diçka që mungon. Pra, për të folur për gjëra bazike, sa janë të gatshëm këto qytetarë për të përdorur këto shërbime elektronike. Pra, ti u mundson, për shitë gjithë tua mundson, vetë gjithë ti krijosh akses për ti përdorur, por tua thjeshtuar. Pra, nuk flasim vetëm për grup moshën, themi 9-30-40 vjeç, të cilët mund të kenë edhe atë aksesin internet, edhe të informacion, dhe informacionin, dhe normalisht ata po e përdorin gjatë këtë shërbim. Puna është ta bësh prekshëm për një grup mosh tjetër më të avancuar, të cilët e kanë këtë barierën për të pasur një telefon inteligjent apo për të pasur akses në internet. Telefona kanë të gjithë. Absolutisht. Karta krediti dhe karta banke nuk para kanë. Kjo është ajo që tentohet bëhet. Pra, nëse ne sot kemi vende si Suedia apo Norvegjia ku mbi 95% e transfertave pagesave bëhen përmes kartave bankare apo pagesave transfertave elektronike online, në vendin tonë kemi akoma i dominim determinim të ekonomisë
keshit. Dhe kjo normalisht kemi informacion, ka... statistika, sa përqind e shqiptarve paguajnë kesh dhe sa... Në lidhje me numrin e tyre që paguajnë në kesh, nuk mund ta themi, ka një rritje të performancës së shërbimeve elektronike bankare mbas periudhës pandemisë, pra pandemia ishte një stimul për të kaluar drejt shërbimeve elektronike, sepse normalisht bankat fizike ishin mbyllur ose punonin me resurse kufizuara. Dhe të paktën dhënat për 2021-shin, të aksesuara nga banka qendrore, flet për pothuajse një nivel 1.1-1.2 miliard euro transferte elektronike në vendin tonë, që shumë pak krahasimisht me po të marrim për bazë fakti që janë mbi 10-12 miliard euro. Një dhjeta, pra 10%. Më pak se 10% e që shekullimi i fondeve në bankat, pra fondi i depozitave. Dhe përse përket numrit të përqindjes për të transfertave, themi që ka një rritje cilësore mbas periudhës pandemisë, por përsëri jemi shumë larg vendeve të rajonit. Kjo sepse ne nuk është se kemi probleme me pagesat kesh tek konsumatorët e vegjël. Pra, problemi i ekonomisë sonë është që keshi është dominant në transferta midis biznesit dhe për blerje të mëdha. Pra ne sot flasim për pagesa në ekonominë real estate-it që bëhen në kesh, apo dhe në marrëdhënie B2B, business to business, e cila flet për një nivel të lartë që ne sot po e diskutojmë dhe që është një realitet, pra flasim për pastrim parash, flasim për korrupsion e kështu me radhë. Pra janë gjithë këto fenomene sa ekonomike, por edhe sociale në tërësi, të cilët e bëjnë të vështirë themi determinimin ose fuqizimin e përdorimit të pagesave bankare, se ndihet që përmes bankës bile transparenca dhe ulet mundësia për të pasur themi pagesa të dyshimta para korrupsioni kështu më radh. Bukur që ta kuptojnë teleshikuesit, ndoshta pikërisht ai target group që nuk është shumë familiar me përdorimin e pagesave online ose transfertave nga banka në bank, do të eliminonim në këtë mënyrë qarkullimin në tregun financiar në vendin tonë, një fel të mirë të asaj që quhet para e fisë, para e zezë, para e zezë në vendin tonë. Sepse me të drejtë çdo teleshikues që na ndjek mund të thotë pse do të ishte më mirë që unë dritat ti paguaja nga llogaria ime bankare dhe pse çfarë problemi ka për shtetin nëse unë shkoj i paguaj në sportel. Përdorimi i themi pagesave elektronike ka një serë avantazhesh, pra flasim për tjetër, po. Pushim në kohë, përdorim efektiv. Një pensionist sot unë gjithsesi e kam ditën në dispozicion dhe do të por e mira për ekonominë tërësi i fuqizimit të shërbimeve bankare është që eliminon ose minimizon qarkullimin e parasë informale dhe bën ekonominë tonë drejt ose shkoj drejt informalizimit të mërtejshë. Pra, ne sot flasim për mbi 50% të ekonomisë sonë që funksionon në informalitet, pra ekonomisë zezë, dhe normalisht kjo është në interes të tyre, pra mospasja e bankave, shërbimeve bankare prezente në majorancën e konsumatorëve qytetarëve, dhe fuqizimi i shërbimeve bankare do të bëndet mundur që këto gjëra të eliminohesh ose të bëjë shumë të vështira. Pra sot për depozituar qoftë një vlerë minimale, duhet të rregosh burimin e të ardhurave, ta dokumentosh me dokumenta dhe fatura e kështu me radhë. Dhe kjo është ajo që ne flasim për ekonominë e zezë, pra në ekonominë e zezë nuk ka nevojë të dëshmohet burimi i këtyre flusëve ekonomike, thjesht posedimi i tyre dhe realizimi i transfertave. Igli, në këto vende që ti përmende pak më përpara, të cilat kryejnë 90 rreth 90% të shkëmbimeve nëpërmjet online-it. Norvegjia the vende skandinave të tërsi. Vende skandinave. Paraja kesh ose le të themi kartë monedha është dukur fare dhe a është e mundur një jetë pa kartë monedhë? Absolutisht, unë gjykoj që është e mundur sepse ka treguar evolimi njerëzor, civilizimi. Pra ne kaluam nga ekonomia barter, mall për mall, kaluam tek standardi i arit, pra përdorimi i arit, argjendit, metaleve të çmuara, kaluam më pas tek përdorimi i parasë letër, pra paperit, e cila nuk është vetëm thjesht një marrëveshje midis palëve për të njohur një mjet të përbashkët unik për të kryer transferta dhe shumë shpejt me zhvillimin e shërbimeve të internetit, teknologjisë, digitalizimit, mendohet që
nuk ditë e largët momenti që ne të kalojmë drejt eliminimit të parasë fizike dhe kalimin në pagesa elektronike, në pagesa me kryptovaluta që po diskutohet sot, dhe këto nuk janë thjesht tashmë ide, janë projekte që po zbatohen. Pra, rasti konkret, tham, 90% e pagesave në vendet skandinave, por edhe në shumë vendet azjatike, Tajland e kështu me radhë, Kore e kështu me radhë, e kanë arritur këtë nivel, pra janë shumë pak transfere që bëhen në cash. Ndërkohë kemi edhe rastet e rastit britanisë për shembull që po mendon dhe po zbaton një politikë për të implementuar poundin digital. Pra flasin për kriptovaluta, po flasin edhe për digital currency, ose moneda digitale. Pra sot nuk është më ose në po diskutohet edhe që në 2025-ën do pilotohet si projekt që nuk do printohet më cash poundi, por do jetë thjesht pound digital, elektronik, i cili do të kalojë nga një portofon, nga një wallet, që tash nuk është portofon më fizik, siç secili nga ne disponon sot, por do jetë një wallet, portofon digital ku do bëhet transferta e fondeve nga njëri tek tjetri. Janë numra absolutisht që kalojnë nga njëra. Janë vlera monetare që kanë nga një portofon tjetër. Siç the, është një marrëveshje për cilën palët bien dakord, edhe ashtu sikurse kemi kaluar nëpër epoka të ndryshme historike, ndoshta kjo është një tjetër e tillë. Meqense përmende pa kriptovalutat, jemi drejt fundit edhe nuk kemi shumë kohë në dispozicion, por për të shpjeguar të gjithë ata që kanë dëgjuar lajmin lidhur me rënje në pikjat të tregut të kriptovalutave. Është kjo diçka definitive? Është një rrëzim që nuk do të ketë mundësi të rimëkëmbet? Po, kriza përveç të tregut në kriptovalutave, ku diti pothuaj si gjithë tregjet ekonomike. Pra patëm luhati në bursat më të fuqishme të botës, duke nisë nga bursa New Yorku tek shumë e rallë. Njëkohësisht shumë të lëndës parë dhe duke vijuar më pas edhe me kriptovalutat. Ndihet më shumë në kriptovaluta, Bitcoin, Ethereum kështu me radhë, sepse to janë akoma pjesë të financave euforike. Pra, nuk janë produkte financiare të stabilizuara. Pra, flasim për Bitcoinin që është monedë parë virtuale që është lansuar në 2009. Pra, është një produkt i cili ka pak më shumë se një dekadë në përdorim dhe normalisht ka një luajtshmëri dhe një paqëndrueshmëri më të madhe dhe normalisht çdo presion psikologjik edhe ekonomik ndihet më shumë aty. Por nuk do të thotë që kjo do jetë një rënje e përhershme, pra këto janë produkte financiare që janë kuotuara, të bursuara për ditë dhe marrja mesazhe pozitive nga tregu ndërkombëtar do reflektojë në çmime të rritura. Flasim sot për një vlerë të tyre që është ndër vlerat më të ulta të këtyre 7-8 viteve të fundit. Pra nga 60.000 dollar që arriti vlerën maksimale, sot flasim në vlera 920.000 dollar, 18-17 për njësi, për unit, por që unë të pak të nëjë që mund të them është që ato poseduset e tyre duhet të fillojnë të shohin jo si mënyra spekulimi, pa, por si mënyra investime. Pra dhe ku flasim për investime, flasim për investime në fat gjatë. Pra nuk flasim më sot që të blesh i Bitcoin për X e tashes është nese për shumë fishin e saj. Pra diçka e paraqitshme, flitë kjo gjë para momentit që u lançua si gjë. Dhe çdo kush që është në këtë mënyrë thjesht spekulon dhe rrit atë riskun dhe edhe për të informuar qytetarët çdo lajm, çdo marketing që i bëhet që blek këtë monedhë se do vësh i pasur nëse kjo diçka që nuk ndodh ose ndodh shumë pak. Duhet bër çdo investim, sikur çdo investim bjetë financiar edhe në kriptovalutë duhet bër duke studiuar tregun, duke studiuar instrumentet që do blesh dhe normalisht përpara të bësh një vendimarrje dhe gjithmonë pa riskuar të ardhurat familjare, kursimet e kështu me radhë. Pra ku flasim për investime, flasim për investime të studiuara dhe jo të marra në kushtet e pa informacionit dhe spekulimit. Sa të përfshirë janë shqiptarët në tregun e Bitcoinit, e kriptomonedave? Kjo, për të folur për vendet caktuara është e vështirë sepse filozofia e kriptovalutave është që nuk ka i lokalizim. Patjetër. Pra, ti mund të kesh i wallet sot në Shqipëri, e transferon në një vend tjetër, pra nuk mund të lokalizosh ku kryhet shërbimi, sepse janë transferta anonime. Por ajo që mund të themi është që në vendin tonë ka transferta kryesisht që bëhen përsëri në tregun e zi, sepse pavarësisht miratimit nuk ka kuadër ligjor. Jo, është miratuar ligji për funksionimin e tokenit digital dhe për rregullimin institucional, por mungon baza ligjore, pra në aktet ligjore, rregullore tek shumë herë. Dhe ajo që mungon janë pikat e exchange-it, pra pikat e këmbimit. Dhe normalisht, për sa kohë këto mungojnë, detyrohen që të bëhen transferta në TZ-s ose
midis palve në kushte anonimate se informalitetit. Dhe regullimi kësaj do të bënte legalizimi të tyre, do të bënte edhe ndarjen e pak të tyre investitorve dhe për të marrë realisht vesh sa janë. Pra fritën që ka, por nuk mund të themi do të shifra eksakte dhe vlerë portofolit të tyre të kalkuluar në mënyrë eksplicit. Bukur. Unë falenderoj Iglis se ishte shumë i qartë edhe persona që si unë para na përdorin, por kur vjen puna pastaj për termat specifik ose teknik, nuk e kanë shumë të qartë gjithë ato që po ndodh. Shpresoj të jemi përsëri duke folur së bashku dhe për të sqaruar për hapa të mëtejshëm që do të marrë gjithë kristalizimi i ides përfshirjes bankave në portalin në platformën i Albania në një moment kur do të jetë gjithçka disi më i qartë. Patjetër. Faleminderit për ekspertizën. Ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, por do të vazhdojmë të qëndrojmë bashkë në programin Sim Familje.